Shtator 2024, atëku Ministri e Drejtësisë Albolina Agjiu njoftonte me pompozitet në shkrimin e kontratës prej 814.000 eurosh për renovimin e Institutit të Mjekësisë Ligjore. Pas 2 zjarreve që ndërndetën këtë institucion, në vitin 2023, ky investim do duhej të ishte fundi i rrezikut. Sipas kontratës me kompaninë MBB Construction, punimet duhej të përfundonin saktësisht me 21 maj të 2025-s. Por sot, prill 2026, gati një vit pas afatit, IML-ja ngjan me një kaos. Por skandali nuk është vetëm teknik. Pamjet tmerruese të insajderit të dokumentojnë dështimin e kanalizimit, ku salla e autopsisë ka përfunduar duke notuar në gjak. Punëtorët shihen duke nxjerrë me kova një përzierje gjaku dhe ujëra të zeza, duke zbrazur ato direkt në pustetat e hapura në oborr. Një rrezik biologjik që ushtruesi detyrës e IML-s Agrontaqi tentoi ta fshite, duke i thënë insajderit se bëhet fjalë vetëm për një bllokim të përkohshëm, që tashmë është normalizuar. Ky proces i degraduar i ka rënjët që në Zanafill, përgjegjësit kryesor për zbatimin dhe mbikëqyrjen u emëruan nga ish-drejtori i IML-s Dytor Haliti. Ai caktoi Birgita Curin si përgjegjëse kryesore për mbikëqyrje, ndërsa menaxhere të kontratës Albana Ramadanin. Në këtë menaxhem, projekti ka pësuar ndryshime drastike rrugës, duke devijuar plotësisht nga planet fillestare. Rezultati është një renovim që nuk përputet me atë që shteti ka paguar në letër. Realiteti brenda është i rëndë, shkallë të pasigurta, kabllë të IT-s që varen si rrjet marimange dhe radiator që dergje në dyshemi, 2 ere dritarit të vjetra. Si u konsideruan këto kushte të përshtatshme? Në anën tjetër, kompania MBB Construction shihet pas profesionalizmit, por dështimin e terren është i dukshëm në çdo cep. Sidoqoftë, ata propozuan që në përgjigje specifike ne t'i referuemi institucionit. Përveç kompanisë, insajderi ka kontaktuar edhe komunën e Prishtinës dhe inspektoratin, por të gjithë kanë zgjedhur heshtjen. Asnjë përgjigje për lejet, asnjë inspektim për gjaku në oborr. Ditë më parë, ne kemi kërkuar dhe leje për t'i parë punimet nga afër. Ushtruesi i detyrës, Zotri Thaçi, mbylli dyert duke refuzuar transparencën mbi normalizimin e pretenduar. Gjithë këtë komunikim e ka parë edhe ministri aktual i drejtësisë Donika Gërvalla, por nuk ka dhënë asnjë përgjigje, nuk ka bërë asnjë reagim. Ky degradim nuk është i ri në IML. Në të kaluarën, ky institucion është zhëbitur 2 herë nga Inspektorati i Punës për shkak të kushteve skandaloze. Në dhjetor të vitit 2022, IML u ndëshkua me 3.000 euro gjob për mungesë të vlerësimit të rrezikut në punë. Gjoba u difishua në 6.000 euro në korrekt të vitit 2023, pasi zjarri në mark ekspozoi mungesën e daljeve emergjente, edhe pse renovimi aktual duhej t'jepte fund kësaj epoke, gjendja sot tregon se siguria mbetet vetëm në letër.